Do t'jemi tani më në komunikim të drejt për drejt me drejtorin e përgjithshëm të OSHEE, zotin Ardian Çela. Mirëmbrëma, faleminderit zoti Çela. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Çela, është shumë e rëndësishme në fakt të japim përgjigje disa pikpyetjeve në raport me pandeminë COVID-19, e cila pa diskutim ka një ngarkesë edhe në raport ekonomik në vendin tonë. Gjatë kësaj kohe, zoti Çela, qeveria ka prezantuar se do të falen kamat vonesat për të gjithë ata debitorë, subjekte apo edhe familjar. Si do të veprohet konkretisht? Ka filluar të veprohet, tashmë nuk kemi si do të veprohet, ka filluar të veprohet, vetëm sot për shembull, deri në orën 7 që kanë qenë sportelet e operatorit shpërndarjes së energjisë elektrike hatu, janë kryer 4216 veprime, pra 4216 abonentë të cilët kishin abonentë familjarë, të cilët kishin AKM, akmarrëveshje ekzistuese, dhe kishin këstin e radhës për ta paguar sot. Atyre, në momentin që kanë bërë pagesën e këstit të radhës, i është zëruar automatikisht kamat vonesa dhe i është riskeduluar dhe kësti i kamat vonesës që ata paguajnë mujor. Ku dua të theksoj, 2496 nga këto abonentë ishin abonentë familjar me akmarrëveshje speciale, që në kuptojmë që janë kategoritë e shtresave vulnerabël, ndihmë ekonomike, pensionist kryefamiljar, paraplegjik, tetraplegjik, të cilët përfitonin këstin e akmarrëveshjes mujore nga 12 deri në 18000 lekë të vjetra në muaj. Këta persona kanë zëruar akmarrëveshje, kamat vonesa, dhe kësti i akmarrëveshjes i ka kaluar me 10000 lekë të vjetra. Pjesa tjetër, 1720 abonentë familjarë të cilët kanë paguar këstin sot dhe kishin akmarrëveshje normale, që varionte kësti i akmarrëveshjes nga 25000 lekë deri në 48000 lekë, sepse varet nga koha kur ata kanë lidhur akmarrëveshjen. Të gjithë këtyre i është zëruar akmarrëveshja, kamat vonesa dhe kalojnë me këst mujor 20000 lekë të vjetra. Vetëm nga veprimet e sotme, është efekti financiar është 1.4 milion lekë të reja. Pra, që duhet të them, pse mora shembull rastin e sotëm, që nga dita e djeshme, operohet tashmë në sistem dhe për sportelet e operatorit shpërndarjes, janë dy grupe që përfitojnë, duhet të cilësojmë, janë dy grupe abonentësh që përfitojnë, njëri grup është grupi prej gati 91.000 abonentësh familjar dhe biznes, të cilët kanë akmarrëveshje ekzistuese me kompaninë. Dhe të gjithë këtyre, në momentin që këto vinë të paguajnë këstin e radhës të akmarrëveshjes, i zerohet automatikisht kamat vonesa dhe i riskedulohet, siç bërëm shembullin e parshëm, i riskedulohet kësti i kamat vonesës. Por ky grup presupozon, por janë familjarë, duhet të jetë dhe biznesi vogël. Biznesi, në këtë grupin e 92.000, 88.000 janë abonentë familjarë, pjesa tjetër janë biznesi. Biznesi duhet të demonstrojmë që është biznes i vogël dhe për të proceduar me gjithë praktikën më pas. Ky efekt, kjo sjell një efekt rreth $44 milion në arkat e kompanisë. Përveç kësaj, është edhe një grup tjetër më i madh, rreth 122.700 abonentë, të cilët nuk kanë lidhur ende akmarrëveshje me kompaninë. Këto kanë afat deri në muajin qershor, që të vinë të lidhin akmarrëveshjen, dhe në momentin që lidhin akmarrëveshjen, automatikisht i zerohet, si gjithmonë, kamat vonesa dhe kalojnë në një skedulim të ngjashëm me personave që thamë. Kur janë familjar, abonent familjar dhe bëjnë pjesë ke shtresat që klasifikohen shtresa nevojë, pensionistë etj, kanë këstin mujor 10.000 lekë, kur janë familjar normal e kanë këstin 20.000. Biznesi duhet duhet paraqesë ato dokumenta që duhet demonstrojnë, të cilat gjithë kjo praktikë është gjendet edhe në sajtin e kompanisë, çfarë duhet të demonstrojnë, dhe është praktikë që futet automatikisht në proces. Përsëris kanë afat brenda muajit qershor për të lidhur akmarrëveshjen. Kjo sjell një impakt rreth 90 milion, më shumë se $90 milion për këtë grupin e dytë 127.000 abonentë, mbi $90 milion në arkat e kompanisë të ardhurat të munguara. Pra, zoti Çela, të gjithë abonentët në kategori të ndryshme sipas vlerësimit që ka bërë OSHEE duhet me patjetër të lidhin një akt marrëveshje me OSHEE-n për të zeruar këto kamat vonesa.
Pa diskutim, sepse në qoftë se ata nuk lidhin akmarrëveshje, ato nuk paguajnë borxhin principal që i kanë kompanisë. Pra ato do të lidhin kontratën. Pra ata që nuk e kanë lidhur, sepse ata që e kanë lidhur janë akmarrëveshjet aktive, që thash janë rreth 91.600, pra 92.000 ta rrumbulla kosin. Ata vazhdojnë procesin, vetëm duhet të jenë të rregullt. Dhe kur i vjen dita për të paguar në këtë muaj, siç kanë filluar që nga dje, sot ishin këta, pra ne presupozojmë që deri në fund të muajit to kanë datën e pagesës 90.000 abonentët aktiv në akmarrëveshje, dhe kur bëhet data pagesës që ata kanë sistem, atyre i zerohet. Ne kjo që thua që duhet lidhin akmarrëveshje, flitet për grupin e dytë, për 122-127.000 abonentë, të cilët duhet vinë të lidhin akmarrëveshje. Në rast se nuk lidhin akmarrëveshje me kompaninë brenda afatit, ato nuk e përfitojnë. Në qoftë se do ta lidhin jashtë afatit, përsëri ata nuk e përfitojnë. Dhe duhet bëjë edhe një sqarim tjetër, që kur flasim për zërim të kamat vonesave, dhe kjo është shumë e rëndësishëm, flitet për kamat vonesa të maturuara deri me 31 dhjetor të vitit 2019. Ato kamat vonesa zerohen. Kamat vonesa të mbartura ose të maturuara nga 1 janar i vitit 2020 dhe në vazhdim nuk bëjnë pjesë fare të kjo marrëveshje. Pra, kjo do të thotë që abonentët, familjarë apo biznese duhet të respektojnë afatet e pagesës së faturës korrente, sepse nuk janë pjesë e kësaj marrëveshje, nuk janë pjesë e këtij zërimi të kamat vonesa që maturohen brenda vitit 2020. Një pjesë tjetër e rëndësishme, zoti Çela, është edhe pagesa që bëhet nëpërmjet sistemit bankar, çka do të thotë që mund të ketë shumë nga ata abonentë ku si rrjedhoi e pandemisë Covid-19 tashmë pagesat i kryen nëpërmjet online-it, pra nëpërmjet kartave të kreditit apo llogarive të tyre. Nëse në rastin konkret bankat e nivelit të dytë ka një marrëveshje me OSHEE-n për sa i përket pikërisht të faljes së kamat vonesave? Shiko, këstet e marrëveshjes, pra fatura korrente paguhet nëpërmjet sistemit online që ju thatë. Pra nëpërmjet bankave, nëpërmjet sporteleve alternativ që siç janë sportelet e transferimit të parave, nëpërmjet e-Albanias, ndërsa këstet e marrëveshjes nuk pagohen dot nëpërmjet sistemit bankar, sepse nuk është mundur të procesojnë, jo vetëm për këtë rast, por edhe më parë. Por këstet e marrëveshjes, ne përveç sporteleve të bankës, të OSHE-s, kemi mundësuar, sepse kemi bërë të mundur që përputhjen e sistemeve, edhe me zyrën e postës. Pra, mund pagohen si tek ne dhe tek posta. Por për rastin e parë, kur ka një riskedulim, pra ka një ndryshim të këtyre gjëra, unë do t'i rekomandoja që të drejtohen drejt sporteleve të OSHE-s. Të gjithë sportelet të OSHE-s për këtë problem janë në efikasitet plot, punojnë në oraret deri në orën 5:30, siç është dhe gjithë kushtet dhe leja për të lëvizur, dhe i ka të gjitha kapacitetet për t'i dhënë shërbim në kohë dhe cilësi dhe brenda të gjithë sigurisë teknike të përcaktuar nga Ministria e Shëndetësisë. Pra, duke mirënjohuar të gjithë rrisjet si për stafin, ashtu dhe për abonentët. Zoti Çela, një tjetër pikë pyetje e këtyre ditëve kanë qenë pikërisht nga qytetarët, shpeshherë kanë shprehur edhe ankesa mbi mënyrën se si janë bërë faturimi i faturave të energjisë elektrike. Konkretisht, në çfarë forme është operuar nga ana e OSHE-s? Keni punuar, pra punonësit kanë qenë me rendiment të plot apo ka patur një mesatare të mëparshme të mbledhur për këto fatura? Atëherë ne kemi sqaruar, unë të paktën personalisht dhe pjesa tjetër e stafit, por paktën unë duhet kem dalë një 4 herë që kemi sqaruar, po dhe pjesa tjetër e stafit kemi bërë një dalje të shpeshtë mediatike për të sqaruar qytetarët për këtë procesin e leximit për muajin mars dhe për këtë periudhë. Tani ka një problematikë që gjithë kush jetojmë këtu e shohin. Dua ta sqaroj pak nga fillimi si funksionon procesi i leximit dhe që qytetarët ta kuptojnë. Ne kemi një grafik të leximi, kompania ka një grafik leximi që normalisht fillon rreth datës 20, 21, varet nga data sa ditë ka muaj. Dhe në për muajin mars grafiku leximit përkonte me datën 20 mars. Duke pas parasysh që datën 20, 21 ne ndodheshim në kushtet ende të bllokimit të lëvizjes. Pra kemi staf të reduktuar, plus llogaritë mungesa ose pamundësia e aksesit për të lexuar disa matësa që janë familjar apo bizneset të cilët mund të jenë mbyllur apo familjar që mund të jenë karantinuar. Atëherë në këtë moment ne në bashkëpunim me endin rregullator u mor një vendim
që për ato maca që do tjetë e pa mundur ata aksesohen gjatë muajit mars për të lexuar, sepse leximi nuk është vetëm një proces i parës macit. Leximi është edhe një proces i fotografimit nëpërmjet PD-ve, aparaturave speciale që kemi, të cilat transmetojnë online të dhënat në sistemin billing të kompanisë në mënyrë që mos të ketë keq faturime. Pra është një proces që nuk është e mundur vetëm duhet hy dhe personi lexuesi duhet hy brenda në një familje ato kur janë karantinuar. Pra duke marrë parasysh gjithë këto, ente rrugator mori një vendim në mars që për gjithë periudhën e karantinës, atje ku është e pamundur aksesi për të lexuar macin, të bëhet me vlerë referuese. Që do të thotë, të bëhet vlerë referuese e të njëjtit muaj të një viti më parë. Dhe në rastin e parë me njëhershëm, që do bëhet leximi, do të bëhet fatura sistemuese. Unë do të them që nga 1.2 milion abonentë, do të them këtë fakt që ka numëron kompania, ne për muajin mars arritëm të lexojmë 800.000 abonentë dhe për rreth 400.000 u bë faturimi me vlerë referuese. Këto janë abonentë privat apo familjar. Për rastin e abonentëve privat, biznese, duke pasur parasysh që me datën 14 mars, 15 mars ato kanë pushuar së vepruar i aktivitetet e tyre, në shumë raste, ne kemi marrë vlerën referuese të muajit të mars 2019 pjesëtuar për 14 ditë, pra kemi llogaritur për 14 ditë. Ndërsa për familjarët kemi marrë vlerë referuese të muajit mars. Dhe në faturat që i kanë shkuar në shtëpi apo në biznese, janë thuhet faturë me vlerë referuese ose faturë me lexim. Pra qytetarët, abonentët mund ta verifikojnë aty është me vlerë referuese apo me lexim. Por ka një fakt që duhet thënë dhe duhet thënë shpesh, madje duhet thënë që në gjatë muajit mars konsumi i energjisë elektrike, nëse bëjmë krahasime, sepse krahasimet bëhen gjithmonë muaj me muaj, pra në vite bëhet muaj mars me muaj sepse kanë specifikat e tyre këto muaj. Muaj mars i vitit 2020 ka një rritje të konsumit me 5%. Me mars 2019. Po të marrim parasysh që për 2 javë ekonomia, biznesi pushoi së vepruar, pra hotelet, restorantet, aktivitetet tjera, biznesi i vogël, dyqanet mbyllen. Ky konsum dhe 5% rritje është i tëri konsum familjar. Pra, konsumi familjar ka barazuar jo vetëm konsumin biznes familjar të 2019-s, por edhe ka kaluar me 5%. Dhe ne këtë rast mund ta evidentojmë, kemi fakte që në ato raste ku ne kemi arritur të lexojmë familjarët, kemi konsum me rritje në krahasim edhe 2 fish me krahasim me marsin e 2019-s. Dhe atyre abonentëve familjarë të cilët ne këtë rast i kemi faturuar me vlerë referuese, automatikisht kompania i ka faturuar me humbje, sepse nuk i ka faturuar për shkak të mos aktivitetit, po. Jo, familjarë, po flasim familjarë, i ka faturuar me humbje. Që do të thotë në muajin prill, kur të bëhet i mundur aksesi, do bëhet fatura sistemuese. Por mund kemi edhe raste që ato mund mos kenë qenë fare në shtëpi dhe konsumi do të jetë më pak. Prandaj fatura e radhës do të jetë faturë sistemuese, do të jetë më shumë edhe më pak. Dhe një fakt tjetër që vlen theksohet është që duke rënë konsumi në muajin mars, duke rënë konsumi i biznesit, konsumi familjar kalon nga niveli 45% i gjithë konsumit që është, shkon në nivelin e 55%. Por ne dimë që tarifa e familjarit është një tarifë e subvencionuar. Pra 9.5 lekë që paguan familjari subvencionohet nga kompania nëpërmjet faturimeve të tjera. Në momentin kur kjo kalon nivelin e 55% dhe këto shpenzime nuk kimbulon më kush, kompania vetëm për muajin mars, nga ky lloj konsumi, dhe cilin nuk e rekuperon dot, ka një humbje për 2 milion eurosh. Pra, 2 milion euro vetëm për këtë. Megjithatë, prapë them, ato raste që qytetarët kanë paqartësira ose kanë dyshime ke faturimi, mund të jenë shumë qetë, megjithatë ato mund bëjnë dhe ankimimin, por nuk kanë nevojë për të bërë ankimim, sepse ne i kemi të evidentuar të 400.000 abonentët të cilët, rreth 400.000 abonentët të cilët janë lexuar ose janë faturuar me vlerë referuese, dhe ne do të përpiqemi që në muajin prill t'i lexojmë, por duhet ta kuptojmë që jemi në kushtet e një karantinimi, mund qëllojnë që urojmë që shifrat të zerrohet, por mund të jetë shumë herë më e vogël, pra do të bëhet fatura sistemuese. Në të gjitha rastet të jenë qetë se do bëhet fatura sistemuese.
Zoti Çelaj, së fundmi, si rrjedhoi e pandemisë Covid-19 tashmë shumë kompani, por edhe qeveria, edhe deputetët apo edhe presidenca kanë ndërmarrë nismën e shkurtimit të pagave për të qenë sa më shumë në ndihmë të gjithë kësaj situate dhe një lloj barazpeshimit themi të gjendjes financiare kundrejt atyre personave në nevojë. Në institucionin që ju drejtoni, a keni marrë këtë nismë për të përgjysmuar pagat ndoshta të bordeve drejtuese, të drejtuesve të lartë që kanë pagat maksimale? Atëherë, radhë parë, për sa i përket bordeve drejtuese, këshilla drejtuese është vendimi BKM e qeverisë, i cili automatikisht e shtrin efektin në të gjitha SHA-t e vendit. Për sa i përket operatori shpërndarjes energjisë elektrike, unë dua të bëj me dije që operatori shpërndarjes energjisë elektrike është në front parë, ashtu siç janë mjekët, ashtu siç janë forcat e rendit, në terren është edhe operatori shpërndarjes energjisë elektrike. Paktën ju jeni dëshmitar gjithë që gjatë këtij muaji, se po thuaj se u bën një muaj, që furnizimi me energji elektrike ka qenë në nivele si asnjëherë, madje po të bëjmë disa krahasime teknike mars 2019 me mars 2020, për shembull numri i defekteve nga 1700 që kanë qenë në mars 2019 ka zbritur në 700, numri ndërprerje të energjisë elektrike, koha e rekuperimit të defekteve nga 40 minuta ka zbritur në 29 minuta, pra është në vijën e parë të frontit dhe për të garantuar furnizimin cilësor dhe pa asnjë lloj problematike, jo vetëm për ato institucione të cilët e kanë etike si spitali, qendrat shëndetësore, institutet e burgjet etj. Por për të garantuar edhe shtëpi familjarëve sepse të jenë në shtëpi dhe të jenë dhe pa drita është një dram akoma më e madhe. Kështu që nga kjo anë, operatori shpërndarjes energjisë elektrike duhet konsideruar, por është në vijën e parë të frontit dhe unë dua të falenderoj të gjithë ata punonjës dhe 3000 punonjës që janë në vijën e parë dhe ata që flasin, ato janë në gatishmërinë në stacione, në qendrat e kujdesit ndaj klientit, në dispečeri, në grupet e gatshme për defekte. Megjithatë, operatori shpërndarjes energjisë elektrike e ka marrë një masë të tillë, ka bërë një lëvizje të tillë, ku ka bërë një reduktim të pagave, por e ka bërë në 3 nivele. Po. Për të pjesën administratës në të gjithë vendin, ku ka reduktuar me 10, 20 dhe 30% dhe më shumë deri në nivelet më të larta që ka bërë reduktim. Dhe kjo është aprovuar dhe nga Këshilli Mbikëqyrës. Dhe në dijenin time nuk është vetëm operatori shpërndarjes energjisë elektrike, por janë të 3 ndërmarrjet e kompanitë e sistemit energjetik dhe keshi dhe OSHEE, të cilët kanë bërë një veprim të tillë. Zoti Çelaj, unë ju falenderoj shumë për gjitha përgjigjet që keni dhënë në adresë të gjithë pikpyetjeve të qytetarëve. Në çdo moment për diskutim ne do të jemi sërish në kontakt në vazhdimsi për të tjera ndoshta detaje, paqartësi që do të kemi apo të tjera reflektime që do të bëhen nga puna juaj. Faleminderit, jemi të pritur. Faleminderit dhe punë të mbarë. Ndërsa të nderuar shikues, kemi përfunduar kështu komunikimin dhe i kemi dhënë sqarim pra të gjitha pikpyetjeve dhe formën se si duhet të operojnë të gjithë abonentët për sa i përket edhe kamat vonesave, faljes kamat vonesave.